Vazdojmë me komentimin e pyetjeve të mbetura për fragmentin e Xhagorjoit nga teza e provimit të maturës shtetërore 2021. Pyetja 32. Cila është ndjesia që provon Eugjeni për Xhagorjoin? Identifikojeni atë bashkë me një shembull ilustrues, pra ndjesia dhe shembulli. Duket që te paragrafi i parë, madje më ma të fillon fragmenti. Eugjeni kishte ngrirë në vend nga dashuria besnike e vetëmohojse e këtij njeriu dhe po e sodiste, duke shprehur atë adhurimin e padjallëzuar që pushton shpirtrat e të rinjve me një drithërim të shenjtë. Admirim, mrekullim më për mënyrën se si e do të bijnë. Vendi që na kanë lënë na orientojnë që duhet të shkruajmë vetëm një fjalë. Admirimi, adhurimi nëse do një tjeni strit si, si pas, tekstit. Dhe shembuli, po e duke shprehur adhurimin e pa djalzuar, kishtë e ngrirë me një drithërim të shendë. 33 Zbuloni çiftin e fjalëve që krijon kontrvendje në fjalinë e poshtme. Tani un jam gati të shkoj në Skëterov që një vjojaj. Po ta doni pjesën që më takon mua në parajs, merreni. Ju a kam falur. Nisur nga gjithë fragmenti, interpretojeni këtë kontrvendje duke e lidhur me thelbin e figurës Xhagorjoit. Okej, okay, fillimisht le të zbulojmë dhe të shkruajmë çiftin e fjalëve që krijojnë kontrvendje në fjali. Dhe kjo është e thjeshtë, është e dukshme, bën mua. Skëter, parajs. I shkruajmë. Pjesa e vështirë është interpretimi. Nisur nga i gjithë fragmenti, interpretojen i këtë kundërvenje tuk e lidur me thelbin e figurës të gjagorjojt. Thelbin e figurës të gjagorjojt. Thelbi i figurës të gjagorjojt është dashuria e sëmur për vajza, dhe kjo dashurje e bënatë të sakrifikoj gjithë qka, edhe vetën e ti, edhe lumëturin e ti, edhe jetën e ti. Pra është i gatshëm të shkojnë në ferë, mjaft që vajzat e ti ti jenë të lumtura. Ose nuk i trembet asë ferit, mjaft të shokë vajzat e ti jenë të lumëtura në fakt me që thot nisur nga gjithë fragmenti, letë mos temi vajzat, po ta bëjmë në njëjës vajza se vetëm për njërën flitet në fragment. Pyetja 34. Bazuar në dy paragrafe të fundit të fragmentit, zbuloni një cilësi të karakterit të delfinës. Pse mendoni se kjo është cilësia që e karakterizon atë? Jepni një detaj apo shprehje që mbështet përgjigjen tuaj. Pra na duhet një cilësi e karakterit të delfinës, por shprehur në dy paragrafe të fundit. Te paragrafi ku gorioi përgjërohet ta vizitoj, ah si kur ta di e bia ime sa të lumtur do më bëje me diçka që s'të kushton asgjë. E ja më shikon nga ndonjëherë, premtom që do të vi shtuam. Dhe ajo që më duket jo vetëm skandërmën ta bëj, por dhe justifikohet e ugjendit në paragrafin tjetër. E shikoni, kur është me ne i mat, duhet të jesh e tëra e ti. Do të na bezdis nga ndonjëherë pra është shpërfilse ndaj, ndaj përgjërimeve të tatit, e ftohtë kura i lutet për pakës dashuri, mos mirë njohë se pra të qka i bën për të. Ma ti cinike dhe arrogante, kur ndërkoj që a i digjonë, thot që pranje e ti do tjetë bezdisë, Një nga këto do të ashtënoja si cilësi të saj, ndërkoj që shpjegimi pëse është kjo cilësia që i karakterizon, e karakterizon, do të ishte paka shumë kërë nga fjalët e Gorjoit, diçka që s'të kushton asgjë, e jam shikon nga ndonjëherë vetëm një hap do të bësh, nga përgjërimet e ti premtom thuam. Kuptojm që Delfina ka qenë gjithmonë e tillë, e ftohtë, mos më njohësh për fillse. Pra, këto nuk janë cilësi të rastësishme, të tanishme, por që e karakterizojnë atë. Ja ku e dam shpjegimin, ja dhe shembujt, detajin, shprehjen. Si gjithmonë, detyrimi fundit për ta mbyllur me sukses provimin është krimi një eseje. Në pjesën e orientimit për të ardhmen, autori vren tema e sesis në shumicën dërmuese të rasteve ka lidhje me njërin nga tekstet e tezës. Për shembull, në një tezë teksti jo letral ishte përshpërime shprimin e tokës. Tregonte se si toka i flet njeriu që është i vëmendshëm, që ka vesh, që e dëgjon, dhe tema e sesis ishte vendoseni veten në një situatë komunikimi me natyrën cilat janë fjalët që ajo ju përshpërit e tjerë tjerë. Ose në një test tjetër, njëri për e tekstëve ishte fragment nga poemë të bukuria e nëjnë frashrit. Dhe tema e sesë ishte përshkrua një bukurin si vlerë estetike të shkrirë me një cilësi tjetër njërzore. E edhe kjo tezë nuk bëm përjashtim, jashtim. E seja do ndërtuar në bështetur të teksti jo letrar o orientimi për të ardhmen. Pra, në pjesën orientimi për të ardhmen, autori vërendë ne duhet të zgjerojmë horizontin ton dhe të jemi pjesë e botës, argumentoni që ndrimin tuaj në lidhje me këtë pohim. Ti pjesë e së shë tashmë klishe argumentuese, rral jepet e se je ndonjë një loj tjetër, pra në duhet të vendosim nëse bijem apo jo dakort me këtë pohim, ne duhet të zgjerojmë horizontin ton dhe të jemi pjesë e botës dhe të argumentojmë këtë që pra vendimin ton. E mira është që na lë dorë të lirë të vendosim pro sekundër, përveç kësaj vërtet na e vetëm një pohim, por ai nuk ka dal nga hiç, është konkluzioni i gjithë tekstit. Pra, për të argumentuar qëndrimin ton, duhet të kemi parasysh gjithë tekstin në orientimin për të ardhmen dhe nëse nuk e kemi haruar, e, në tekst flitej për shkollën që në një farë mënyre të detyron të profilizohesh për të vazhduar më të studimet, por kjo profilizim, sa i nevojshëm dukej, mund të bëjë dëmshëm sepse e ngushton të kufizon të zhvillimin, ndërkohë që bota është në ndryshim, pra në kërkon të gjithë hanshëm, jo taft vetëm në një drejtim, pra nëse duham të jemi pjesë e saj, duhet zjerojmë horizontin. E pra, si që shikni kështë qëndrimi që duhet të argumentojmë, anashkaloj mundësin që të argumentojmë qëndrimit e kundër, sepse jam i sigur që përshka këtë filozofisë të turmës, shumica dërmuese e jona do të bjerë dakord me pohimin e temës dhe do të, të, të argumentoj ata. Po të shikni në fund fletës, do të gjeni pikëzimin e sesë. Do të pranoja justifikimin që nuk e kuptua drejt temën, që nuk patët frymëzimin e dur për të shtjeluar drejt iden, denë, pra edhe të themi morët vetim një pikë nga dy të mundshme. Por do të ishte totalisht e papranueshme që të humpnit pik të kërganizimit e struktura, çfarë ju kërkohet këtu të organizojeni esen në një struktur hyrje zhvillim mbyllje të organizoni ide ndarë në paragraf tre paragrafe shumë ta katë. sa e vështirë mund të jetë sidomos tani që ka edhe një flet bosh ku mund të bësh një draft struktur të shpejtë para prake këmbë ngul tek pikët e këtij seksioni sepse pikët e seksionit tjetër stili dhe originaliteti për mendimin tim janë më të vështirat për të marrë të kërkohet të jesh original në shtjellimin e idesë të kesh një stil të veçantë mbresëlënës e këto aftësime të përsa mësojnë janë të lindur adhe, letë mos gjenjen vetën shumë pak nga ne i kanë. Por si të shtjelosh një temë në mënyrë të kënajqme, si të organizo shkrymi ndarë në paragraf, si t'i lidhësh këta me njëri tjetrin në nërë logiket, gjitha këto mësojnë dhe s'ka justifikim. Si që nuk ka justifikim edhe për pikët e seksionit të fundit, sa këtë si e gjusore. Marja cilave që farë të kërkon, të shkruash pa gabime, të shkruash në gjus standarte, të formulosh fjalit të plota dhe të përdorë shenjat pikësimit si duhet dhe një porosit fundit përsa i përket tekstit argumentues. Që të quet i plot, kërkon edhe antitez me një ose dy kundra argumente, por është tim jaftueshme dhe vetë me tezën dhe dy tëra argumente. Unë personalisht do të, do të mjaftuesha me tezën argumente dhe nuk do të shkruaj antitez kundra argumente. Se pari flete e ses nuk ma le hapsire e nevojshme. Le temi shkruaj një paragraf hyrje, një fjalim byllje dhe tri paragraf argumente, ose nuk më mbetet ose më mbetet një hapësirë shumë e vogël për të shtuar edhe një paragraf tjetër me antitezë kundër argument. Sido që tjetë një stres më shumë që në fund fundit s'kam pëse jashtoj vete, sidomos atë ditë. Së dyti për shumit së tonë këndar është i vështirë për të kuptuar, pa le për të ndërtuar. Pa tjetër që në ashton pikë, po kur është i ndërtuar si që duhet. Nëse nuk jemi të sigur, nuk jemi pse të rezikojmë. Arim përserit e ka jo ti shtoj vete një stres më shumë. Kjo ishte porosia inë dhe këtu arritëm në fund të komentimit të tezës së maturës shtetërore letërsi të vitit 2021 të teksteve që e përmbante dhe të pyetjeve që shoqëronin ato. Shpresoj që gjithë kjo të ju ketë ndihmuar që të jeni pak më të sigurt në përballjen me një tezë provimi që e tutje.